kuštrin, povinten nga drenica. Zëri i bacademit tundi dheu. Ja sot, ja kur tura, dal koha, ti përvjenim duhet. Ky zë kushtrimi tronditit të madh e të vogël në Kosovë. Kushtrimit për lirin e tokës së Kosovës ju bashkan gjithën djem e burat të shumët anë kënd vendit, duke u bashkuar në një betim të vetëm. Liri për Kosovën, një herë e përgjithmonë. Osman Dërvishaj nga Zablaçi i komunës së Istogut, sot i dërmuar nga dhëmbjet që ju shkaktuan nga lufta e fundit, përballet me astmën. Smundje kjo, e cila çdo ditë më shumë po e lodh dhe po e molis. Jam krenar që i dhash tre djem tokës së Kosovës, të cilët i rrita dhe edukova me mund, ashtu si që rritën të gjithë fëmijet e Kosovës në përkohët e historisë me hileqare për shqiptaret, thot Gja Osmani. Fillet e para televizjeve në organizimin e radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Drenicë veç kishin grumbulluar rreth vetes një numër të konsiderueshëm pjesëtarësh, të cilët vendosin të dalin zotat dheut. Mentor Dërvishaj në periudhën e fundvitit 1997 ishte student në Fakultetin Juridik, por duke e parë të domosdoshme ky që në radhët e UÇK-s vendosmërisht ja ktheu shpinën indeksit e dhjetave në fakultet, duke e zëvendësuar indeksin me pushkën. Mentor Dërvishin e kom njoftë shumë mirë, ka qenë student i dalluar në Fakultetin Juridik të Universitetit Prishtinës. Unë jam personi i fundit që e mpa me te në fakultet. Fjartë e fundit me te, kom thonë, mentor, mbaju, luftë është, ke kujdesë, sepse shumë letë mund është më shkuat. Ka qenë, po të bëdhenje, jo vetëm si student, po ka qenë shumë i dalur dhe në aktivitet të tjera. Mentor Dërvishaj ka qenë antari i klubit karates Liria në Prishtin, i Liria në Prishtin, ku me të rrët parë Safet Ramadanin, dhe si pas njëri e tona dhe kontaktës që kemi pas, mentori ka qenë një garus shumë, shumë i talentum, edhe mjaft perspektiv. Por, kushtimi për atë dhe, kushtimi për Liri, e shtyri që të zavendësoj kimonet e karates të zavendësoj me uniform të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe më thonë, kaloj për një arene ku bëhet një luft me një kufizim, kaloj në një arene ku jepet shpirti, jeta. Pa, i kërpa kryet dhe ushtrimi në Likovës. Dhe vjen për Likovësit, vjen këto. Ka vjen për stacionit të Drenicës, të kërën për Grojë, aty është në konë. A veç flamurat, ku që zinë dhe për të në stanisat, ku që ke e tha kontrolojshin trenin. Për e disa tha si sërbë shka ishin, tha i qëshin për zinë që zbritëshin poshtë. E, tha bo, tha zemra malë mu bo. Tha shqy, a është e vërtet më në tërë së në ndesha besa, la, tha vovo, he bobe vërtet është. Tha kërë në lypshin dhe të njëftimit, tonë në kontrolojshin, tha u që ke ja. E tonë grupë a grupë, gjdo stacion trenit, a ishin kur dhe u qikeja.
tek ten po grosha. Po grosha që të s'ka pos. A zemra ma që të nuk apo. Si mundesh me ma shpjegu ju studentat si vendoset të i rok një arme dhe të jak theni shpinë në fakultetit për të ju bashkan gjitrave të ushtrisë qlirimtore të Kosovës? Po fillimisht duan them që komandante legendare dhe mjashari dhe grupët e parat që punët e ushtrisë qlirimtore të Kosovës ishin frymëzim për ne studentet dhe ishin një mesazh që Kosova do të shlirohet vetëm atë kur do të rrokë marrëm të gjithë. Fatmirësisht tek shoqtan ka has në ky mesazh ka has në gatishmërinë më të madhe dhe për të sakrifikuar edhe me pushën e dorës si student tashish. Mentori edhe për mua personalisht ka qenë frymëzim qoftë edhe i punës në studime, por edhe frymëzim për të gjitha që kemi bërë për çështën kombëtare. Kur këtu pa bom në mëon ka 500 morka, të ishme 500 morka. Si shdo muj e përshë ka 250 morka. Tha se nuk dija më i mërë, dhe s'më i mërë, tha e jam i 500 për i herë, për 2 muj, thash. Pa e më në tërë, thash, pa e... Me 250, herë më s'doshin e kisi këne holës atje, të ja, pa jo, tha jo, po, a më shëtë më shku me bledi orëmë. Po këtë me bledi orëmë, thash ti, anë po dujeve. E më shka bjenë ti bopi po dujeve, si shkuzën ashtë me autobus ashtë me trenë. A i tha, bo, pe i po dhjo, tha, për mu, tha, s'ka problem, ish, të katër orë, tha, mu i morë, tha, të ngo, tha, li vodhe dhe ora, tha, të jenë përshtin, tha, vi. A të jela është 500 euro i morë, ka, i morë, shkoj, a të mos është orë, tha. Mendoj që gjdo pjestari u qëkës, apo gjdo djallë dhe vajzë që ju ka bashkan gjitë ushtri shlirimtare të Kosovës, ka qenë një privilegjë, natyrisht, po ardhja studentve ka qenë diçka e veçantë për mu si komandant i zonës operative të Drenicës, po edhe për ushtarët e ushtri shlirimtare të Kosovës, sepse ju e dini që në atë ku propaganda e Serbisë dhe e shumë liderve politikë të Kosovës ka qenë që në ushtrinë shlirimtare të Kosovës ka vetëm njerëz të pashkulluar dhe të pasimuar. Prandaj, ardhja e mentorit dervishit dhe studentëve, të cilët mentori i prindte ka qenë një privilegj i jashtëzakonshëm, tash jo vetëm për mua, por për gjithë ushtarët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Mentorin dervishin e kam njoftur, ka qenë në fillimi i muajit qershor, kur mentori zbashku me një grup studentash nga Prishtina kanë ardhur këtu, pikrisht në këtë vendin këtu parat e këtu hijet ku janë, kanë qenë ullu, ne kemi qenë mrena në zonë këtu në shtab, dhe kemi dalë, kur i kemi pa mentorin, mentori ka qenë me një grup shoko, si që thash, ka qenë për neve, ka qenë një, si që thëmë, një shtytje, një rritje moralit, edhe të kushtarët tjerë, po edhe të bashkë fratarët tonë në kësajte, sepse ata kanë qenë student dhe e kanë kuptu rëndësin e luftës të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Mentori ishte udhërrëfyes dhe shembull i mirë për shumë moshatarë të ti, se koha dhe momenti për t'i dalë zotat dheut kishte ardhë. Mentori dhe vëllezrit e ti shumë heret ishin të ushqyer me patriotizëm që nga femiria. Duke u bazuar në rrëfimet e nënës, ku na rrëfente kur ne ishim femi, se si babgjyshi jon Shaba Luli, Shaba Lul Zekaj, kishte vujtur në për kazamatat dhe burgjët të ndryshme serbe, mbi 33 vjetë, ne qysh në femiri jemi frymzuar dhe kemi kuptuar që pra dhevën tonë herët avonë duhet i dalim zëtë dhe njëherë dhe përgjithmonë këto forca serbe t'i largojmë nga vendyjnë. Ka fundi qershorit e vitit 1998, po bëheshin luftime të repta në Hade. U bë thirrje për përforcime atje. Atë ditë, kur kemi shku në Hade, kemi qenë gjithë vullnetar. Dhe mentori ka qenë vullnetar. Mu më kanë thirrë dhe më kanë thasë që duhet shkuhet në përforcime në Hade. Kemi shku në Dimes atje. Dhe kur kam dalë të automjeti, gjithë kanë qenë e kertë, gjithë kanë qenë të gërbo gara kush për shkën një pari. Mentori ka qenë njeri për atyre që ka thënë që unë dhe të marë pjesë dhe dhe shkëj në të luftime. Gjatë tonë rrugës që kemi shku me një kombi, mentori dhe shok tjerë
kanë shkuar duke këndu. Mentori erdh si student për Drenicës për ndihmë në frontin e luftës të Hadës. Mentori edhe Shaban Shala, komandanti i ti, erdh në vijnë e frontit për ta vizituonën që alejuhet me hi ajo. O bonon 30 minuta, gjysëmore, të prit, dhe erdhë urni i Shabanit që marrë në vijtë frontit. Dhe në atë moment, mentori, student në podrumin tim, bashkë në shpinë time, u quë si ke ullur dhe pe gëzimit që është malë që kesh, u quë dhe me kokë jadha tavanit. Dhe u quë tha lumi në lumi, tha që ma mriti, zëti tha me liftu, tha për Kosovë, dhe me balë për balë me ushtrinë sërbe. Luftime ku ka kërsit lufta në zonën operative të Shalës, në ka ndonë urdhurën pe zonës operative të Drenicës për me shku në ndim. Kemi shku në ndim në 12 shuk, në fshatin Hade, imi taku me mënsur Kasumin, aty në ka urdhënu që të morën përgjësi në pike në Hades, kurse në pike në barët madhë Aslan Fazlia ka shku, edhe u shtash dëshmurë dhe Aslani. Gjatë luftime, ka qenë shumë luftime të ashpra, trepta, kemi bon afërsi për 20 metra, luft e rept, ndimin matë furtë kur në kanë ardhe mentor Dervishi, Ismet, Uka dhe Gjemojli, me marëm Gjemojlin edhe Sadrin, në kanë dhohë dhe koroja shumë të furta, se erdhen edhe prënën me të lezin 22 kg. Kurse orën me e furtë në të pikën hode ka qenë këmë të lezin që në cilën për i Drenicë ta tre burat të tre dëshmur të furtë. Kanë qenë me gjysëm armatim të rongë këta, na nuk kemë posë që është mjetët në va. Dhe hypëm një kombibus dhe erëm deri të gjemija. Të gjemija se di që kam njëftun dhe u këthejo në prap të shpija, ata erë në vitë frontit. Edhe në vitë frontit, si u hi në vitë në parë, e kanë granatu dhe granatat i kanë ronë në gjëks dhe aty kanë petë. Edhe pas gjysë 2-3 orëve, s'kem bujt me të rihje kofove. Kemi mbajt një mledhe komemorative në atë ko, diku ka shënime edhe për këte. Unë s'ka mujtë i përbalaj lëtët, në momentin kur kam bisedu për kërë kom pasat fjalë të rastit për mërtor, për mentorin, edhe disat e tjerë, por mentori ka sen edhe njerë, jo vetëm student, po dhe shok i mërkullushëm. Oshtë fatkesip se ka shku, mje pa i ka shku për të mirën e Kosovës, i shala nuk shkelin e përgjakun e tyre. Romja gjdo bashkëluftetarit është edhe më shme dhe është shumë prejkse. Edhe kjo ka qenë një humbje e madhe për ne, sepse ato ka ra mentori, por nuk do të thotë se ka ra mentori dhe tash, mentori edhe pse ka ra, ka lan mrapa vetes edhe familjen, ka lan edhe vlazre tjerë, që me vonë kemi marrë veshë që edhe dy vlazre tjerë të mentorit janë dëshmor. Mentori në jetën e vetë ka si e sport në luftarak, dhe më thonë edhe vetë zjedhja ati e ka tregu që e ka një shpirt pasashim, se sportistët apo njerëzit që merë sport në luftarak e janë një brumë pasashim. Ato është arena, sukur për në mëlesht është largë arenës luftës, ama e ka një gjeshëmëri. Që që ajve të përsaktu për ka atë karakter. Do është ta shumë heret pa di që të shkojnë luftë. Kjo jep edhe vlerësim pasashim jetës tina. Vetë zedhja atyrë për të hapur armërin për tjerë duke luftuar, ka qenë një dhimbje shumë e madhe, por një kosisht edhe krenari shumë e madhe për ne. Do mos për mu që kam pas edhe shokë bashkë banus të gjatë studimeve. Ndo është kjo kaset të shuat ma vonë në zhvalda student në të Drenishi, është i vërosën tica ofër këto zhine. Me sen se ende nuk kam ujtë më shku të varri i ti, që se një lule, se ma tjetër, nuk mund dhe njëherë, por si që dim shokë dhe vazit të ti, ndo është e në hakë marë, se aj e pali jetën, për sotës. Gjithashtu do t'i përcjellim hapat e tij dhe momentet e fundit. Dy vëllezërit Dervishaj, Menduh e Menderes Dervishaj, ishin duke punua në Gjermani.
po epnin kontributin e tyre në të gjitha mënyrat për të mbështetur luftën. Jasharajt në prekaz dhe kyçja e dy vëllezërve të tjerë në luftë kundër pushtuesit ishte kushtrim edhe për shumë gurbetçarë që jetonin me vite të etshëm për Mamadheun. Në vitin 1998, unë edhe me ndresi jetonim në Gjermani. Në një mëngjes herë duke shku në punë, dëgjuam në Radio Magdeburgun që në një përplasje në mes shqiptarve edhe ushtrisë dhe policisë serbe kanë me të vrarë disa dhjetra pjestarë të familjes Jashari. Mun atë moment, vllai im dhe unë e thamë, për neve përfundoi gërbeti. Pasi që u përplasëm në mes veti unë dhe vllai, jo unë do të kthehem, jo unë do të kthehem, unë vllai tim i thash, me nderes, mos u ngut, në radhë të parë të shqyqujmë situatën, sepse ata njerëz që kanë për të luftuar në Kosovë, kanë nevojë dhe për mjete materiale, me ndresi me tha, vla, unë do të kthehem në Kosovë, dërsa ti rrinë në Gjermani për kujdesu për vëgrun dhe fëmin tu dhe për kujdesu për mjetet materialet që ka nevojë ushtria shlirimtare e Kosovës. Kështu që me ndresi vetëm një javë mas u kthyn në Kosovë. Menda bo për dhe marrë dhe me ndresi. Kështu këllë telefon, a u të punu që tu, fa, falë me ndresin. Tha është me ndresi bo bërru se vjenë, është drenisa është kohë flokë. Thash te të refugjatë dhe qashtu ish, i kishim të të imoj për i drenisë të për i broje. Thash e mos hajde bob, se kon është luft, thash ata dyën luft, thash e ti rre atje. E ka gjuj telefonin, s'ka fol me mu muhiq. As po, as jo ish me ka shku telefonin, për bu të rridit, a koza kur për shot që janë në bërë që luft. Derisa mentori kishte luftuar në zonën e Drenicës, Menhendi ishte kyçur në Glogjan. Menderesi vendosi të vepronte në Luk Dren. Ishin momente të vështira në muajt e prillit, majt e qershorit e vitit 1999. Hordhit e egra serbe ishin tërbuar, dhe çdo hakmarrje për humbjet e tyre, tani më po e shpraznin mbi popullatën civile shqiptare, e cila kishte lëshuar vatrat e veta dhe po qëndronte në fusha e malet të hapura. Menderesi me shumë bashk luftëtarë të ti, po bënin çmos për të dalë në ndihmë të pambrojturve. Brigada 133 Adrian Krasniqi kishte marrë shtrirje më të gjerë dhe po ipte maksimumin deri në momentet e fundit. Unë e njofa dhe Medresin. Medresi kishte dëshirë që të vinte të njësitin e policisë ushtarake, tregu drejtë nuk e lashë sepse kishte dhona e familje dëshmor, a i mu i dhënu, me gjitha te a i ra prapë heroikisht. Unë si motër, tre dëshmore, ndini dhimbje të madhe, po dhe një krenari. Kështu që pasi ishim në luft, mentori ish vra, puqi ish i veshën dhe mendres ish këto në luft. Në lugun e drinit veprojke me shok, po këtu ish një rreth pak ma ngushti u shtris. E pasi që një në rrethun gjithve, unë e luta mendresin, si motër, thash mendres, thash me mnigu mu, thash dhe mu tërhikë. Thash se mentori ka ra, Menhendi është i veshën, thash ti largohu. Po a i më tha motër, kur si haroja të fjallë, tha motër, tha une, vorën e vlaut, tha të mentori, tha se kom pa ende, tha sa ishtë këty nga Gjermania një 2 muj i kish. Edhe puqi tha këtu i veshën, tha e une më ikë, tha kurën e kurës ju, tha këtu du më nejtë, tha jo, shkoni. Tha une jam burë, tha une du më nejtë, bashkë me qëta shokë që ka jemi, tha du më nejtë. Veprimi i ti ka qenë në trekëndshin Klin, Istog dhe Vitomeric. Mendresi ka vepru dhe ka luftuar deri me 8 maj. Me 8 maj të ura e qetaj, së bashku me 7 luftetarë tjerë, në mesin e tyre edhe komandanti Muarrem Morina, bien dëshmor të kombit.
Menhendi apo Puçi, siç është quajtur qysh prej femërisë së tij, ishte djali i tret i Agjes Osman. Kyçja e tij në radhët e UÇK-s ishte bërë ende pa u sistemuar mirë UÇK-ja, atëherë kur ishin celulat e para të themelimit të saj. Kishte shpirt liridashës dhe vendosmëri për ta fituar lirinë e popullit të vetë. Puçi në promje, a babë të më dhonë da pare. A shka për dhonë babë, a du më shku për armë. A shme ka për shkanë, tha, jemi bo, tha, do shokë të katu, tha, a du më shku, tha, njësë e bashkë. A shë babë pare i ka një una, a shë tjep një una, pra një oti, tha, shë bujmë dërti, herë. Që shë për shkanë, me ka për shkanë, ju se dini uën, mas pari më shku, a shë vlogjarë, a shë njësë. A jo në që, tha, dhe isë, tha, në pej, tha, është dhe isë, a në që në dhe isë. Ta shaj nozi bisetuit, babë. Kur që va nozi, qyrës është këtu. Shpa morë parët, shku, dole dhe vjeta babën e galeonit. O galeoni aty, thot, jo pashra zotin shku me Puçin. Po ku jo shku, a pëse asë kanë kazu të jatë, ashtë pajtë dishka më kanë kazu e që. Shaj të thotë të sajnë shku bashkë për shëpi. Muar ma të osë, shaj li koftë. Për herë të parë, jem njohë me Puçin në Jablanisë të Gjakovës, në periudën dikon qëshorë 1998. Unë isha aty një kohë rrëdhë 2 muaj kom qëndru një Jablanis Gjakovës, edhe këta kanë qenë në rrugë sipër për Jablanis Gjakovës, kanë pëshu aty një 2 ditë, edhe aty jem njohë për herë parë me Puçin. Lufta për kohëdhët, lufta e dëmjasharit, u dhanë 2 mesajë në atë luftë. Mesajë e dëmjasharit ishte se kështu vdisit për edhe, mesajë i sërbisë ishte se kryet që ngritet, pritet. Metëm dy rrugë, rruga e letën e nështrimit dhe rruga e randë e luftës. Mas një periudhë një mujore, u hapë fronti i Glogjanit. Haradina i dollën fitimtarë në atë front, dhe vetë një rrugë, me sigurët e asaj kohë, për më kysh në qike, ishte Glogjan. Ne në fund të majtë, erëm në Glogjan, për mes një lidhe që kishim nga peja, një celulli o që kesi ishtë në pej, edhe u vendosëm këtu në batalionet e Glogjanit, që ishtë në komandën e Haradineve. Nga këtu mas tërë viteve të para që i bëjmë në Glogjan, unë nisëm për në Shqipëri, për armatim. Në Shqipëri që ndrumë 2 javë, bëjmë së tërë vitje, mu manipulu me armë tjera tjera, edhe u këthim prapë në Glogjan. Nga Glogjani, fillum me së tërë vitje prapë këtu, edhe unë di nevoja me përforcu me trupat fresta frontën e Vokshit. Komandante im ledhe ushtrinë dhe kërkoj ke vullnetarë për në Vokshë. Fronti i Vokshit ka qenë shumë vi e rrezikshëm në atë periudhë. I pari që e qiti i hapin përpara ishte Puçi, për më shumë front i Vokshit. Pastaj unë disa djem nga Gjakova, nga Istogu, nga Kaçaniku, edhe shumë në frontin e Vokshit. Të folet për Puçin është një krenari, po është ka pas shumë djem, po një ndërta është një djalë si i meriton të gjitha. Edhe kem nderin se kanë kalu në periudhën tonë shumë djem, shumë luftarë të lirisë, po kem nderin se i kemi pas edhe Puçin e Galonin edhe shumë shok në periudhën tonë. Mas fillimit luftës në Prekaz me 5 Mars edhe po ashtu me 24 Mars në Glogjan, shumë nga djemët e Kosovës, sidomos në rajonin tonë, duka gjenë ju bashku në radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Njën i pëjtyni ishte dhe Puçi, familjes Dervishaj, që vendin nga një familje e njoftun me traditë kombëtare dhe mu i me thonë që ishte ndër vullnetarët e parë që bashku radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, në fillim për armatosje dhe ma vonë edhe në veprime konkrete. Mu i me thonë që në atë kohë ishte Ramushi dhe i plagosun edhe plagët e tina e këshin largu pak përkësisht nga vijat e frontit. Shkëllëzeni ka qenë ai që ka qenë më afër Puçit edhe shumë bashkëluftëtarëve tyre, sidomos nga pjesa e Stogut edhe e Pejës, do të thonë unë më shumë jam marrë me djemtë të Gjakovës, po prapë se prapë nuk ka kaluar ajo kopa e taku edhe vetë këtë tanë më hero, ndoshta keqardhe për familjen, po të lumtë na që e kemë pas një djalë të tillë, ai ka qenë një djalë i mrekullueshëm, një djalë i edukum, me vizion edhe i gatshëm për sakrificë për me fituar lirinë. Derisa luftimet po zhvilloheshin me një intensitet të madh në Vokshë, komandant Ramushi kishte marrë vesh se vëllai i Puçit, mentori, kishte rënë në betejën e Hades. Pa dhënë urdhër që Puçit të tërhiqej nga luftimet në Vokshë e të kthehej në Glogjan,
që në një farë mënyre të kursehen nga ndonjë rrezik i mundshëm. Por Puçin vetëm urdhrat e komandantit e tërhiqnin nga vendosmëria e tij për të kundërvën armikut. Puçi ajo është mes në Gozhana që në front, ka nëjë tek të nëjë më 28 qëshorë, më 29 qëshorë, më 28 në të ojë uvra. Në hadë, në ishe mas një një mujë, i shko në lajë mjële në Ramushi. Ato e thët një ju shlojë shko, e thërë na Puçin, e le të vjenë se jënë nëftimet lajë të u bo, dhe dhe le të shko në shpi, se nuk kam një për vlajt, të thuj një një avdit, të të një këthejet, shkuj një lejmërojnë Puçin, atje thonë të kanë thirë njërë, komondat ka thirë konë Gozhen, hajde njërë, vinë me Bajromin atë, në ishë, të të ramushë, që shtu shtu va, të kanë ra, zotit dhe është në shë, mësë mërësit. Në Voksh, erdhe njerëz nga burimi, si që është Puçi me Galeanin, po këtu kishte edhe nga Mitrovica, luftetarë që kanë ardhë, është Adem Ibishi. Këtu kishte ushtarë nga ky rajon dhe nga Gjakova, që kishin ardhë për të mbrojtë vijën e frontit në Vaksh. Ishte një vijë strategjike që Serbia me gjithë kushtu mundonte ta thente këtë pikë, sepse me ramjen e Vokshit të ta merte një pozicion më të fuqishëm për ta marrë edhe Junikun. Këto bjeshkë kënë konë shumë, do më thonë, rrugë dhijore. Njëri më kalu konë shumë fështirë, si do mas me ngarkesë të madha, dhe në 50 kg një ushtarit që kësi bartë këmë vetë. Konë shumë problem. Po këtu, në këtë vi, zjarët, kemi pas armatim të mjaftushëm, nga se vi e kufit jenë konë afer, edhe u furnizojshëm shumë shpejt. Disa luftetarë mërë në ditë, dhe delshin Junik, e mërshin municionin edhe bishin këtu. Në armatim i mi konë gatit barabartë me Serbë. Ata mitraleza, ne mitraleza. Municion kishim mjaftushëm, edhe pra atë arsye kemi qëndru shumë gjatë. Këtu jemi njëftu për jetë e parë edhe me Puçin. A ishte një djallë shumë tërhekës, një djallë i qetë që një jetë kështu, djallë i godzimshëm, dhe ishte shok i mirë. Pos kësa jaj posedant edhe një aftësi të armet, përdorimi armet që kështë e ushtria e shtrimtarë në atë kohë. Dhe e më bënd të përshtypje shumë, sepse me atë armatim që kishim, mesin tonë mësë mirë i përdor të ajë. Dhe vija e frontit që ishte këtu shumë e ashpër, nuk ka ndonë dhe njëherë që tërheqet nga vija e frontit. Pra ishte mund balë. Dhe me luftin e ti, dhe guximin e ti, heroizmin e ti që të regoj këtu në Vaksh, u bëj dashur për gjithë luftetarët e ushtrisë qelimtare të Kosovës që vepronin mund këtë anë. Pas ofenzives së parë të UÇK-s, Puçi kishte ndërim të ishte themelues i brigadës 136 Rugova në Rugov. Atje, me shumë bashkëluftëtarë të tij, veproi disa muaj. Me hendjen takova në fillim të tetorit të vitit 1998, në periudhën kur beheshin përgatitje nga shtabi rajonal i Rugovës për të krijuar brigadën 136 Rugova. Në Rugovë qëndroi diku rreth 3 muaj më gjatë pak, në periudhën e krimit të rrethanave për të krijuar brigadën 133 Adrian Krasniqi, me hendi me shok do të mente me një urën të veçantë do të shkonte në Podgur për të kontribuar në themelimin e asaj brigade. Prandaj mund të them lirisht që kishte një fat, do thosë edhe trimat janë me fat, për të qenë bashkë të melu si dy brigade, brigadës 136 dhe të brigadës 133 Adrian Krasniqi. Po, në kohën kur u shpartalu ushtria shtrimtare e Kosovës në Vrafsh Dugagjinit, ne kemi qenë në Isniq. Nga Isniqi, me një ushtri që në gjithë këtë bjeshtë dhe me popullat, ne kemi kalu me ta në për bjeshtë të Rëshkodolit. Nga të kemi kalu në Rugovë. Në Rugovë nuk ka pas një brigadë në atë kohë, po më vonë në themelu një brigadë, brigada 136, edhe kemi kontribuar në themelimin e saj. Ne që ishim që me përvoj lufte. Prej aty 3 mujtë ditë kemi qëndru në atë brigadë, më vonë kemi bajt armatim nga Molizi për në Rafsh, kur prapë u konsolidu u qëkeja. Në Rugovë kemi kalu shumë mirë, lënë të cekim disa familjet fuqishme këtu që në kanë përkra, edhe në kanë ndihmu për bartin armatimit poshtë. Thank you.
Prej rrugoves, pas konsolidimit të UÇK-s në Luk Drin, Puçi vendosi të kontribonte edhe në themelimin e brigadës 133 Adrian Krasniqi. Strehimi i shumë luftëtarve të lirisë së brigadës 133 gjeti mbështetje të fuqishme në familjen e Ram Zëqirajt në Studenicë. Për punë të luftë, bëshim beseda me thonë, që ka tha mërmenja, po që thësha ty, si Serbia ka ofenziva të rona, e na kemë armatim më të ligë, dhe ke kemi dikatin më të fort, se Serbë të kemi dikatin, që në kemi nëzirë Kosovën, në më kur. Nësët në kur, thike, në ka ardita nësët në kur. Me në hender visha ka qenë një sinonim, ashtu si që kishe mujt me mendu një pjestar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe me bo krahasim me trimat të më hershëm të historisë tonë kombëtare. Fiziku i me në hendit, vullneti i tina edhe përgaditja fizike e tina si ushtarak, edhe po ashtu edhe shkatsia ti ushtarake kanë qenë një prej tiparëve që i kanë karakterizu. E ka bot veçant kjo, dhe më thonë nga dishmëria ti për luft, përvecësimi, mënyra se si a i ka përvecu shkacit luftaroke, edhe kolegial, ka qenë tepër kolegial, tepër i shëqërushem dhe shumë vetë më husë për luftën. Me qenë se a i veçishte për një familje, vinte për një familje që kishte dhanë për adle edhe për para, po kishte dhanë vlaun, dhe pa është a i që një vendosëshmëri për të luftu. Në Rugov, unë njëftova me te, edhe me shumë shok tjerë, ishte edhe Galish një shok i pandashëm i tinej, aty e fillum reorganizimin e brigadës Rugovës dhe e bem atë punë me një vendosëshmëri shumë të madhe dhe të Puçit. Kur është formuar brigada 133, atëherë Puçi ka hynë një sinë speciale pra në brigadës 133 Adrian Krasniqi, edhe aty veç kemi vazhdu në luftime dëmonë me bashkë me Puçin. Puçi kishte marrë një përvojë të madhe luftime në anën e Gjakovës edhe të Deçanit. Gjithashtu kishte shku për armatim në Shqipëri, në frontin e Vokshit, mandej në Rugov, edhe së fundmi në brigadën 133, që ushtriken këtë pjesën Vrell, Studenicë dhe pjesën e Istokut. Me datën 12 prill, kishim fillu ofenzivat e forcave serbe ndaj pozicioneve tona. Puçi i bënte disa manovrime se ishim vesh në luftime kështu drejt për drejt, s'kishim ishte, as nuk ishte dushk, as vend ku mu mshef, si fizikisht, as kuqysh, edhe a i bënte disa manovrime të largojshim për i pluma të serbeve, dhe aty e kom pa që qantën që mban taj, kishim dytë nga një qantë, aje kishte plot me municion dhe këjtë kohën aje ishte parameon e shisha si i fluturonin plumat dhe abon qantën shpore. Fati jo një madhë ka qenë se nuk u bon, nuk u shkryu në eksplodim edhe prej qantë stina, se gjithësësit do të në kish vratë dëve. Me në hender vishaj, as njëherë lufta nuk e ka thyj, ashtësis nuk e ka thyj ramja vlavë tina, për kundra zi e ka motivu, që të angazhot e më tutje në luft personalisht vetë dhe vlaut tjetër me ndërresi, po ashtu një familje që ka dhonë kontribut jashtë zakonshëm për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, që ndështë anë këtë brez ka pak shemboj, për në breza tjerë mund të ketë ma shumë. Kemë bëmë në një popull barbar, se shamë masakrat mundit në reqat, që nuk rësyn as kles, as këmin, as gra. Pra, ushtrija shtetërore e Kosovës, i dha Jehovën të madhe Kosovës, ku pëna një dhe bota, çdo kanal televizionit në arkivën e parë gjendjet të Kosova. Pra, pa pushk, do të adinë gjithë, se nuk shlihet Kosova kur. Ju bëj një thirrje, gjithë të mobilizohen, por aty nëse nuk mobilizohen, mës të shajnë ushtrinë shtetërore e Kosovës. Jemi
kon t'lagun, të nuj se lakshti e mollë ka pas, edhe mi i mana shpishtu që. Unë i kumë gjithë një parë që apë për veti për minë rrugë, se kjo shpija mi të stanë. Edhe pusit e gjithë tani sahat për minë rrugë batarin e sahatit vetë. Unë i më konë si qëtu, unë i më konë mas puqë, puqë konë për parameje. Edhe të i më konë dhinë rrugë qërapat, kur tha puqë për më doket, këta djemë në ardhen, pa letë se këta. A mëse ka qitë kretë fjallën kërë ka qilë dherën, Serbi ka qilë dherën, edhe ka bo hamonë që, e ja këmë këthy ka oshën, këmë qitë ka qitë neve, e ka ka puqë, nuk këmë për masme, e ka ka për jërën gjyks. Nuk ka ka pëshokët dhe poshtë, këmë qitën ta, këmë ka arëgjit karikatori, ju ka arëgjit e latine, për e këmë zirë revolin të nepi gjyksores, se pitrullimit njeri, edhe ta mëna këmë zirë revolin u ikë, u dalë për jërë Serbi, e këmë ka për kalashin edhe e këmë qitë. Pe drejtares, së është që rruga fort mirë, ka e kaj, kom qitën ta, e kom ka puqin për me që u, me nëzi falke, thë ke vrajëm, se zda ke për me nëzën gjallë. U takova me Labinat Elshani, nërë i plagosën 13 vena. Kur ishim në një malë, normalisht ishim në afërsi të forcave sërbe, dhe e pyta me zatë vogël, thashu, ku është puqi? Ai së po përgjithë fare. Ishte edhe funi luftës, për pas shok luftës që kisha, për që ta kemi edhe shok pasi, po puqi gjithmonë edhe ka thonë që lufta, ushtarin luftë ka veç një fatë, vdekin. Kër dëgjum që vrat puqi, ka qenë shumë e fështirë për neve, mirë po të e kujtu se qëfar luftetari ka qenë puqi, atër ne nuk dëzëshim, nuk e lejshim vetit që të ligemi. Nana nuk mujti me përbalu dhimbje në madhe, pa paralizu dhe mas dy mujve ka vdekë. Kështu që ajo ka qenë ma e liga ndër ne, u dake ma e forta, po i shkon ma e liga. Me ndreshi, u vra me tjetë ma e natë modhen, pushi u vra me 28 ma e natë modhen. Përsi e dhimi e modhen shpada. Po, të ushe dhe krenari e modhen, se ka liftu për Kosova. Kur nuk është bodhë, njëri ku të e për vend veti. Familja rritë është të vëtë, familja s'ka. Kam pritë me gëzim ditët e tiri, ditën e parë tiri s'paku dhe ditët e liris me u taku me to, me evoku kujtime për luftën, për shokët, për vllavën e ti dëshmorë, për që fati se ka dashtë. Maj ka qenë tragjik për brigadën tonë, për ashtu për familjen time, për Kosovën, me nëhen dërvishaj, ka qenë sinonim i një luftari shembullor, tani ai është heroës bashku me vëllezrit e ti, na mungon shumë. Një mesazh shumë i madh për mendimin tim, ka qenë sepse mentori dhe familja mentorit nuk e kanë bën luftën për krahina, për vende, por kanë luftu për Kosovën. Vetë ramja e tyre në pjesën ndryshme të Kosovës është një mesazh shumë i madh për gjithë neve të gjallët që edhe ne edhe sot duhet jemi të bashkuar siç kanë qenë ata. Unë mendoj që familja Dervishi e ka kry punën e vetë ndaj çështjes të këtij vendi, kurse neve na mbetet ata që kanë ndërgjegjet postër me respektu mundësisht. Ran tre vllazër. Është shumë, po për Kosovën ja vlen. Dhe jem shumë i sigur që ata njerë që kanë qenë afër puqit dhe familjes Dervisha edhe gjithë shoqëria kosovare me vullnet, po në kofë nevoja dhe me sakrificë, do të realizon amanetin e dëshmorëve Dervisha edhe gjithë dëshmorëve të Kosovës, dërsa për familjen Dervisha e gjithmonë respekt edhe lavdia atyne për e jetëshmim tashma familjes djemve Dervisha. Familja Dervisha kanë tregu madhështin shpirtërore që mund të aketë një familje fisnike shqiptare, që është në gjendje me dhonë krejt që ka ka, me nda shpirtin, vetëm që Kosova me vëshliru, edhe shqiptarët me qenë të lirë. Kjo nuk është shembul i zakonëshëm, kjo është shembul i jashtë zakonëshëm i familjes Dervishaj. Por që të rëgën atë matë miren, onën matë mirë pozitive që e kanë shqiptarët në gjenë, e që kjo familje nuk e ka hup me brisa.
Dhe lumi e nonë që i ka lindë dhe i djep që i ka rritë. Ti japësh tre vëllezër një vendi si që është Kosova nuk është pak për javlen me gjithse sot fëmijët dhe të gjithë ne e gëzojmë lirinë. Jam krenar që i pata vëllezërit të cilët ja këtujnë dritën Kosovës. Unë e kam qenë në familje antari me i vogël i asaj familje, kam mësuar shumë dhe për veprimtarinë e vëllezërve jam i njëftuar shumë mirë, kam qenë i njëftuar. Babaj me kishtë të reguar se si familje kemi qenë gjithmonë liridashëse dhe këtë dëshmuan mëse mirë i vëllezërit e mi. Edhe pse familja jonë dha tre dëshmuar për lirinë e Kosovës, nëse atë dheu jonë ka nevoj për familjen dërvishaj, ne do të ishim të gatshëm të shkrim edhe mashkullin e fundit, vetëm e vetëm që ky vend të jetë i lirë. Dhe kështu vdeshi burrat. U betuan për të tokë. Kushtën vesh që tjetoj, dëshmërisht, liri të gëzoj. Sa e bukur dhe shtret, është toka e Kosovës. Kënari shumë e madhe për ne që do mos për mu që kam pas edhe shokë bashkëbanus të gjatë studimeve. Ndo shta kjo kaset do të shuat ma vonë në rrëdha studentin në Trebelishi, është i vërosën i tica ahër për të zhine. Me sen se ende nuk kam ujtë më shku të harri i ti, që e një lullë, se ma tjeve nuk mundë njëherë, por si që dim shokë dhe lazit të ti, ndo shta në hak marë, se aj dhe pali jetën për sotës. Gjithashtu do t'i përcjellim hapat e ti dhe i momentet e fundit. Dy vëllezërit dërvishaj, Menduh e Menderes dërvishaj, ishin duke punua në Gjermani. Po ipnin kontributin e tyre në të gjitha mënyrat për të mbështetur luftën. Jasharajt në prekaz dhe kyçja e dy vëllezërve të tjerë në luftë kundër pushtuesit, ishte kushtrim edhe për shumë gurbetçarë që jetonin me vite të etshëm për Mamëdheun. Në vitin 1998, unë edhe me ndresi jetonim në Gjermani. Në një mëngjes herë duke shku në punë, dëgjuam në Radio Magdeburgun që në një përplasje në mes shqiptarve edhe ushtrisë dhe policisë serbe kanë me të vrarë disa dhjetra pjestarë të familjes Jashari. Munë atë moment, vllai im dhe unë e thamë, për neve përfundoj gërbeti. Pasi që u përplasëm në mes veti unë dhe vllai, jo unë do të kthehem, unë vllai tim i thash, Menderes, mos u ngut, në radhë të parë të shqyqojmë situatën, sepse ata njerëz që kanë për të luftuar në Kosovë, kanë nevojë edhe për mjete materiale, Menderesi me tha, vlla, unë do të kthehem në Kosovë, dërsa ti rri në Gjermani për kujdesu për vëgrun dhe fëmin tu dhe për kujdesu për mjetet materialet që ka nevoj ushtria shlirimtare Kosovës.
kështu që mendresi vetëm një javë mas u këthy në Kosovë. Menda bo për dhe marrë dhe mendresi. Kështu këllë telefon, a u të punu që tu, fa fëll me mendresin. Tha është mendres bo bru se vjenë, është drenisa është ka flokë, tha është te të refugjatë dhe qashtu ishë, i kishim të të imoj për drenisa për broje. Tha është e mosajde bo se ka është luftë, tha është ata dyën luftë, tha është e ti rëtje. E ka gjujtë telefonin, s'ka fëll me mu mu heqë. Asë po, asë jo është me ka shku telefonin, për bo të rritit, a koza kur për shosë që erë në bërë shtu. Derisa mentori kishte luftuar në zonën e Drenicës, Menhendi ishte kyçur në Glogjan. Menderesi vendosi të vepronte në Luk Dren. Ishin momente të vështira në muajt e prillit, majt e qershorit e vitit 1999. Hordhit e egra serbe ishin tërbuar, dhe çdo hakmarrje për humbjet e tyre, tani më po e shpraznin mbi popullatën civile shqiptare, e cila kishte lëshuar vatrat e veta dhe po qëndronte në fusha e malet të hapura. Menderesi me shumë bashk luftëtarë të ti, po bënin çmos për të dalë në ndihmë të pambrojturve. Brigada 133 Adrian Krasniqi kishte marrë shtrirje më të gjerë dhe po ipte maksimumin deri në momentet e fundit. Unë njofa dhe Medresin. Medresi kishte dëshirë që të vinte në njësitin e policisë ushtarake. Tregu drejtën nuk e lash sepse kishte dhona e familje dëshmor. A i mu i dhënu. Me gjitha te, a i ra prapë heroikisht. Unë si motër, tre dëshmore, ndi një dhimbje të madhe, po dhe një krenari. Kështu që pasi ishim në luft, mentori ish vra, puqi ish i veshën dhe mendres ish këto në ljug. Në ljugun e drinit veprojke me shok, po këtu ish një rreth pak ma ngushti ushtris. E pasi që një në rrethun të gjithve, unë e luta mendresin, si motër, thash mendres, thash me më njigu mu, thash dhe mu tërhik. Thash se mentori ka ra, Menhendi është i veshën, thash ti largohu. Po a im tha motër, kur si haroja të fjallë, tha motër, tha une, vorin e vlaut, tha të mentori, tha se kom pa e ndë, tha sa ish këty nga Gjermania një 2 muje kish. Edhe puqi tha këtu i veshën, tha e une më ik, tha kurën e kurës ju, tha këtu du më nejt, tha jo, shkoni. Tha une jam burë, tha une du më nejt, bashkë me qëta shokë që ka jemi, tha du më nejt. Veprimi i ti ka qenë në trekëndshin Klin, Istog dhe Vitomeric. Mendresi ka vepru dhe ka luftuar deri me 8 maj. Me 8 maj të ura e qetaj së bashku me 7 luftetarë tjerë, në mesin e tyre edhe komandanti Muarrem Morina bien dëshmor të kombit. Menhendi apo Puqi, si që është quajtur qysh prej femërisë e ti, ishte djali tret i Agjes Osman. Kyçja e ti në radhët e UÇK-s ishte bërë ende pa u sistemuar mirë UÇK-ja, atëherë kur ishin celulat e para të themelimit të saj. Kishte shpirt liridashës dhe vendosmëri për ta fituar lirin e popullit të vetë. Puqi në promje, a babë të milon da. Pjestari u qëkës, apo është djallë dhe vajzë që ju ka bashkan gjitë
ushtri shlirimtare të Kosovës ka qenë një privilegj, natyrisht, po ardhja studentëve ka qenë diçka e veçantë për mu si komandant i zonës operative të Drenicës, po edhe për ushtarët e ushtri shlirimtare të Kosovës, sepse ju e dini që në atë ku propaganda e Serbisë dhe e shumë liderve politik të Kosovës ka qenë që në ushtrinë shlirimtare të Kosovës ka vetëm njështë të pashkulluar dhe të pashimuar. Prandaj, ardhja e mentorit dervishit dhe studentve, të cilët mentori i prindte ka qenë një privilegjë i jashtëzakonshëm, thash i jo vetëm për mu, po për gjithë ushtarët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Mentorit dervishin e kam njoftur, ka qenë në fillimi i muajit qershor, kur mentori zbashku me një grup studentash nga Prishtina kanë ardhur këtu, pikrisht në këtë vendin këtu parat e këtu hijet ku janë, kanë qenë ullu, ne kemi qenë mrena në zonë këtu në shtab, dhe kemi dalë, kur i kemi pa mentorin, mentori ka qenë me një grup shoko, si që thash, ka qenë për neve, ka qenë një, si që thëmë, një shtytje, një rritje moralit, edhe tek ushtarë tjerë, po edhe tek bashkë fratare të unë kësajte, sepse ata kanë qenë student dhe e kanë kuptu rëndësinë e luftës të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Mentori ishte udhërrëfyes dhe shembull i mirë për shumë moshatarë të tij, se koha dhe momenti për t'i dalë zotat dheut kishte ardhë. Mentori dhe vëllezrit e tij shumë herët ishin të ushqyer me patriotizëm që nga femiria. Duke u bazuar në rrëfimet e nënës, ku na rrëfente kur ne ishim femi, se si babgjyshi jon Shabal Lulzekaj, kishte vujtur në për kazamatat dhe burgjët e ndryshme serbe, mbi 33 vjetë, ne qysh në femeri jemi frymzuar dhe kemi kuptuar që pra dhevën ton herët avon duhet t'i dalim zët dhe njëherë dhe përgjithmonë këto forca serbe t'i largojmë nga vendin. Ka fundi qershorit e vitit 1998, po bëheshin luftime të repta në Hade. U bë thirrje për përforcime atje. Atë ditë kur kemi shku në Hade, kemi qenë gjithë vullnetar. Dhe mentori ka qenë vullnetar. Mu kanë thirrë dhe më kanë thënë se duhet të shkohet në përforcime në Hade. Kemi shku në dy mes atje. Dhe kur kam dalë te automjeti, gjithë kanë qenë të gërbo gara kush për shkën një pari. Mentori ka qenë njeri për atyre që ka thënë që unë dhe të marë pjesë dhe dhe shkëj në të luftime. Gjatë tonë rrugës që kemi shku me një kombi, mentori dhe shok tjerë kanë shku duke këndu. Mentori erdhë si student për Drenicës për ndihim në frontin e luftës të Hadës. Mentori edhe Shaban Shala, komandanti i ti, erdhë në vijnë e frontit për ta vizituonën që a lejuhet me hija jo. O bonën 30 minuta, gjysëmore të prit dhe erdhë urni i Shabanit që marë në vijtë frontit. Dhe në atë moment, mentori, student në podrumin tim, bashkë në shpinë time, u quë si ke ullur dhe pe gëzimit që është malë që kesh, u quë dhe me kokë jadha tavanit. Dhe u që tha lumi në lumi, tha që ma mriti, zëti tha me luftu tha për Kosovë dhe me balë për balë me ushtrinë sërbe. Luftime ku ka kërsit lufta në zonën operativet Shalës, në ka nëllo urdhur pe zonës operativet Drenicës për me shku në ndim. Kemi shku në ndim me 12 shuk, në fshatin Hade, imi taku me mënsur Kasumin, aty në ka urnu që të morën përgjësin në piken e Hades, kurse në piken e barët madhë Aslan Fazlia ka shku, edhe është tash dëshmurë dhe Aslani. Gjatë luftimës ka qenë shumë luftime të ashpra, trepta, kemi bëma fërësi për 20 metra, luft e rept, dimin matë furtë kur në kanë ardhe mentor dervishi, Ismet, Uka dhe Gjemojli, me marën Gjemojlin edhe Sadrin, në kanë dhohë dhe kuroja shumë të furta, se erdhen edhe prënën me të lezin 22 kg. Kurse orën me e furtë në të pikën Hade ka qenë këmë të lezë që në cilën për i Drenicë të tre burat të tre dëshmur të furtë.
kanë qenë me gjysëm armatim të rëmë këta, na nuk kemë posë qashtë mjetë të dhe. Dhe hypëm në kombibus dhe erëm deri të gjaminja. Të gjaminja se di që kam njëftun dhe u këthejo në prap të shpija, ata erë në vitë frontit. Edhe në vitë frontit, si u hi në vitë në parë, e kanë granatu dhe granatat i kanë rënë në gjëks dhe aty kanë bitë. Edhe pas gjysë 2-3 orëve, s'kem bujt me tërhi Kosovë. Kemi mbajt një mledhe komemorative në atë kohë, diku ka shënime edhe për këte, une s'ka mujt t'i përbaloj lotët, në momentin kur kam bisedu për, kur kom pas atë fjalë të rastit për mërtor, për mentorin, edhe disa të tjerë, por mentori ka sinë edhe njerë, jo vetëm student, po dhe shok i mërkullushëm, është fatkesip se ka shku, mirë pa i ka shku për të mirën e Kosovës, inshallah nuk shkelin për gjakun e tyre. Rëmja çdo bashkëluftëtarit është edhe më shme dhe është shumë prekse. Edhe kjo ka qenë një humbje e madhe për ne, sepse ato ka ra mentori, po nuk do të thotë se ka ra mentori dhe tash, mentori edhe pse ka ra, ka lën mrapa vetes edhe familjen, ka lën edhe vëllezër të tjerë, që më vonë kemi marrë vesh edhe dy vëllezër të tjerë të mentorit janë dëshmor. Mentorin në jetën e vet ka si sport luftarak. Domethënë edhe vetë zgjedhja e atij e ka tregu që e ka një shpirt posaçëm. Se sportistët apo njerëzit që merren sport luftarak janë një brumë posaçëm. Aty është arena, sikur por normalisht është larg arenës luftës, ama e ka një gjeshmëri. Kështu që ai vetë u përcaktu për katë karakter. Do të shumë shumë herët pa ditë që të shkojnë luftë. Kjo jep edhe vlerësim posaçëm jetës tina. Vetë zgjedhja e atij për të hapur armërin për tjerë duke luftuar, ka qenë një dhimbje shumë e madhe, por njëkohësisht edhe pare. A shka për i donë bob, a du më shku për armë. A shme me kopë për shkonë, tha, jemi bo, tha, do shokë të katu, tha, a du më shku, tha, njësë e bashkë. A shme bob për i ka një una, a shtë jep një una, pra një oti, tha, se bujmë dërë tjere. Që shpo shkoni me kopë për shkoni, se dini uve, mas pari më shku, as vlogjan, as shpjes. Ajo në që tha, dhe ta në pej, tha është dajis, ta në qënë dajis. Ta shaj nëzje bisetuit, babë. Kur që ova nëzje, këshyrës është këtu. Shpa morë parët, shku, dole dhe vjeta babë në galeonit. O galeoni aty, thot, jo pashë rëzutin shku me puqin. Po ku jo shku, a pëse së kanë kazu të ju, dhe shpa i di shkanë kanë kazu të ju. Shka të thotë, sa jo shku pashë për shëpi. Muar ma të usë, ta shaj li koftë. Për herë të parë, jim njofë me puqin në Jablanisë të Gjakovës. Në periudën dikon qëshorë 1998, unë isha aty një ko rrëdhë 2 muaj kom qëndru një Jablanisë Gjakovës, edhe këta kanë qenë në rrugë sipër për Jablanisë Gjakovës, kanë pëshu aty një 2 ditë, edhe aty e më njohë për herë të parë me puqin. Lufta për kodit, lufta e dëmjasharit, u dhanë dy mesajën atë luftë. Mesajja e dëmjasharit ishte se kështu vdisit pra dhej, mesazhi i Serbisë ishte se krye që ngritet, pritet. Metëm dy rrugë, rruga e letën e nështrimit dhe rruga e rëndë e luftës. Mas një periudhë dhe një mujore, u hapë fronti i Glogjanit. Haradina i dolin fitimtarë në atë front, dhe vetë nga rrugë, me sigurët e asaj kohë, për më kysh në qike, ishte Glogjani. Ne në fund të majt, erëm në Glogjan, për mes një lidhe që kishim nga peja në celuli o që kesi ishën pej, edhe u vendosëm këtu në batalionet e Glogjanit, që ishën në komandën e Haradineve. Nga këtu mas tërvitjeve të para që i bëmë në Glogjan, unë isëm për në Shqipëri, për armatim. Në Shqipëri që ndrumë 2 javë, bëmë tërvitje, mu manipulu me armë tjera tjera, edhe u këthim prap në Glogjan. Nga Glogjani, fillum me tërvitje prap këtu, edhe unë di nevoja me përforcu me trupat fresta frontën e Vokshit. Komandante im ledhe ushtrinë dhe kërkoj ke vullnetarë për në Vokshë. Fronti Vokshit ka qenë shumë vi e rrezikshëm në atë periudhë. I pari që e qiti i hapen për para ishte Puqi, për më shumë në front Vokshit. Pas taj une, disa djemë nga Gjakova, nga Istogu, nga Kaçaniku, edhe shumë në frontin e Vokshit. Të folet për Puqin, është një krenari, po është ka pas shumë djemë, po një ndërta është një djallë si i meriton të gjitha, edhe kem nërin se kanë kalu në përodën tonë shumë djenë, shumë luftarë të liris, po kem nërin se i kemi pas edhe puqin e galonin edhe shumë shok në odën tonë. Mas fillimit luftës në prekaz me 5 marqë edhe po ashtu me 24 marqë në Glogjan, shumë nga djemë të Kosovës,
sidomos në rajonin tonë në Dugagjen, ju bashku në radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Njoni këtë tyne ishte dhe puqë i familjes Dervishaj që vendin nga një familje e njoftun me traditë kombëtare dhe mu i me thonë që ishte ndër vullnetarët e parë që ju bashku radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës në fillim për armatosje dhe ma vonë edhe në veprime konkrete. Mu i me thonë që në atë kohë ishte Ramushi dhe i plagosun edhe plakët e tina e këshin largu pak përkosisht nga vijat e frontit. Shkëllëzeni ka qenë ai që ka qenë më afër Puçit edhe shumë bashkëluftëtarëve ty në sidomos nga pjesa e Stogut edhe e Pejës, dhe me thonë unë ma shumë jë marrë me djemë të Gjakovës, po prapë se prapë nuk ka kalua jo kopa e taku edhe vetë këtë tani ma hero, ndoshta keqarë dhe për familjen, po të lumët na që e kemë pas një djallë tila, i ka qenë një djallë mrekullushëm, një djallë edukum, me vizion edhe i gashëm për sakrificë për me fitu lirinë. Derisa luftimet po zhvilloheshin me një intensitet të madh në boksh, komandant Ramushi kishte marrë vesh se vëllai i Puçit, mentori, kishte ra në betejën e Hades. Pa të dhënë urdhër që Puçit të tërhiqen nga luftimet në boksh e të kthehen në Glogjan, që në një farë mënyre të kursehen nga ndonjë rrezik i mundshëm. Por, Puçin vetëm urdhrat e komandantit e tërhiqnin nga vendosmëria e tij për t'ju kundërven armikut. Puçi, ajo është mjetë në Glogjana që në front, ka nëjë tek të nëjë më 28 qëshorë, më 29 qëshorë, më 28 në mëntoj u vra. Në Hade, ne se mas një një mujë, i shko në lajmi e lejmë në Ramushi. Ato e thot një jushtoj shko, e thjena, Puçin e le të vjenë se jenë luftimet loja të u bo, dhe le të shkonë shpi, se nuk kam një për loja, të thujnë e një avdit, të të një këthejet, shkujnë e lejmërojnë Puçin, atje thonë të kanë thirë njërë, komondat ka thirë konë gozion, hajde njërë, vinë me Bajromin atë, në ishë, dhe të Ramushë, që shtu shtu va, të ka vra, zotit dhe është, dhe është, mësë mërësit. Në Voksh, erdhe njerëz nga burimi, si që ishte Puçi, me Galanin, po këtu kishte edhe nga Mitrovica luftetarë që kanë ardhë, është Ademi Bishi. Këtu kishte ushtarë nga ky rajon dhe nga Gjakova që kishin ardhë për ta mbrojtur vijën e frontit në Voksh. Ishte një vijë strategjike që Serbia me çdo kusht u mundonte ta thente këtë pikë sepse me rëmjen e Vokshit do ta merrte një pozicion më të fuqishëm për ta marrë edhe Junikun. Kto bjesh kanë qenë shumë, domthon rrugë dhjore. Njëri më kalu kënë shumë fështirë, sidomos me ngarkesë të madha, dhe në 50 kg një ushtarit që kësi bartë këmë vetë. Kënë shumë problem. Po këto, në këtë vijë, të zjarët, kemi pas armatim të mjaftushëm, nga se vijë e kufit jenë kënë afer, edhe u furnizojshëm shumë shpejt. Disa luftëtarë mërë në ditë, dhe delshin një unik, e mërshin municionin edhe bëshin të. Në armatim i mi kënë gatit barabartë me Serbë. Ata mitraleza, ne mitraleza. Municion kishim mjaftushëm, edhe pra atë arsye kemi qëndru shumë gjatë. Këtu jemi njoftu për herë të parë edhe me Puçin. A ishte një djalë shumë tërhekës, një djalë i qetë që njëhet kështu, djalë i guximshëm dhe ishte shok i mirë. Pas kësaj ai posedonte edhe një aftësi të armët, përdorimi i armëve që kishte ushtria shtrimtare në atë kohë. Dhe ai mbante përshtypje shumë sepse me atë armatim që kishim, mesin tonë mësë mirë i përdorte ai. Dhe via e frontit që ishte këtu shumë e ashpër, nuk ka ndonë do njëherë që tërheqet nga via frontit. Pra ishte mund balë. Dhe me luftin e ti, dhe guximin e ti, heroizmin e ti që të regoj këtu në Voksh, u bëj dashur për gjithë luftetarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës që vepronin mund këtë anë. Pas ofenzive së parë të UÇK-s, Puçi kishte ndërim të ishte themelues i brigadës 136 Rugova në Rugovë. Atje, me shumë bashk luftëtarë të ti, veproj disa muaj. Me hendin takova në fillim të tetorit të vitin 1998, në periudhën kur beheshin përgaditje nga shtabi rënel Rugovës për të krijuar brigadën 136 Rugova. Në Rugovë qëndroj diku rrëth 3 muaj më gjatë pak, në periudhën e K-1
krimi të rasaneve për të krijuar brigade 133 Adrian Krasnici, me nëhendi me shok do të menten me një urën të veçan, do të shkonte në Podgur për të kontribuar në themilim në asaj brigade. Prandaj mund të thëmë lirish që kishte një fat, do thosë edhe trimat jonë me fat, për të qenë bashkë të meluar si dy brigade, brigades 136 dhe të brigades 133 Adrian Krasnici. Po, në kohën kur u shpartalu ushtria shlimtare e Kosovës në rrafsh Dugagjinit, ne kemi qenë në Isniq. Nga Isniqi, me një ushtri që në gjithë këbjeshë dhe me popullat, ne kemi kalu me ta në për bjeshë të Roshkodolit. Nga të kemi kalu në Rugovë. Në Rugovë nuk ka pas një brigadë në atë kohë, po më vonë në themelu një brigadë, brigada 136, edhe kemi kontribuar në themelim në saj. Ne që ishim që me përvoj lufte. Prej aty 3 mujtë ditë kemi qëndru në atë brigadë, me vonë kemi bajt armatim nga Malizi për në Rrafsh, kur prapë u konsolidu u qëkeja. Në Rugovë kemi kalu shumë mirë, lënë të cekim disa familjet fuqishme këtu që në kanë përkra, edhe në kanë ndihmu për bartin armatimit poshtë. Prej Rugovës, pas konsolidimit të UÇK-s në Lukdrin, Puçi vendosi të kontribonte edhe në themelimin e brigadës 133 Adrian Krasnici. Strehimi i shumë luftëtarve të lirisë së brigadës 133 gjeti mbështetje të fuqishme në familjen e Ramzë Qirajt në Studenicë. Për punë të luft, bëshim beseda me thonë, që ka tha mërmenja, po që thësha ty, si Serbia ka ofenziva të rona, e na kemë armatim më të ligë, dhe ke kemi dikatin më të fort, se Serbët e kemi dikatin, që në kemi nëzirë Kosovën në më kur. Nësët në kur, thike, në ka ardita nësët në kur. Menhender Vishaj ka qenë një sinonim, ashtu si që kishe mujtë me mendu një pjestartë të ushtërisë lirimtare të Kosovës, edhe me bo krahasim me trimat të mëhershëm të historisë tonë kombëtare. Fiziku i Menhendit, vullneti i tina edhe përgatitja fizike e tina si ushtarak, edhe po ashtu edhe shkatësia ti ushtarake kanë qenë një prej tiparëve që i kanë karakterizu. E ka bot veçantë kjo, do më thonë nga dishmëria ti për luft, përvecësimi, mënyra se si a i ka përvecu shkatësit luftarake, edhe kolegial, ka qenë tepër kolegial, tepër i shëqërushëm dhe shumë vetë më husë për luftën. Me qenë se a i veqishte për një familje, vinte për një familje që kishte dhanë për atë dhe edhe për para, po kishte dhanë vlaun, dhe po ashte a i që një vendosëshmëri për të luftu. Në Rugovë, unë jeftova me te, edhe me shumë shok tjerë, ishte edhe Galish një shok i pandashëm i tinej, aty e fillum reorganizimin e brigadës Rugovës, dhe e bem atë punë me një vendosëshmëri shumë të madhe dhe të Puçit. Kur është formuar brigada 133, atëherë Puçi ka hynë një sinë speciale, pra në brigadës 133 Adrian Krasnici, edhe aty veç kemi vazhdu në luftime dëmonë me bashkë me Puçin. Puçi kishte marrë një përvojë të madhe luftime në anën e Gjakovës edhe të Deçanit. Gjithashtu kishte shku për armatim në Shqipëri, në frontin e Vokshit, mandej në Rugovë, edhe së fundmi në brigadën 133, që ushtriken këtë pjesën Vrejl, Studenicë dhe pjesën e Istokut. Me datën 12 prill, kishim fillu ofenzivat e forcave serbe ndaj pozicioneve tona. Puçi i bënte disa manovrime se ishim vesh një luftime kështu drejt për drejt, as nuk ishte dushk, as vend ku mu mshef, si fizikisht as kuqysh, edhe a i bënte disa manovrime të largojshim për i plumav të serbeve, dhe aty e kom pa që qantën që mbanë taj, kishim dytë nga një qantë,
ai kishte plot me municion dhe këtë kohën ai ishte para mejon e shisha si i fluturonin plumat dhe ja bën çantën shpore. Fati jon i madh ka qenë se nuk u bën ai, nuk u shkriu ai eksplodim edhe prej çantës tina, se gjithsesi do të na kish vrarë dyve. Me Hender Vishaj asnjëherë lufta nuk e ka thyr, ashtu siç nuk e ka thyr Ramja e vllavit tina, përkundër asaj e ka motivu që të angazhohet më tutje në luftë personalisht vetë dhe vllaut tjetër me ndërresi, po ashtu një familje që ka dhënë kontribut jashtëzakonshëm për luftën e ushtrisë lindore të Kosovës, që ndoshta në këtë brez ka pak shembuj, por në breza të tjerë mund të ketë më shumë. Këmbem në një popull barbar, si shembull masakra të hundit në Reçat, që nuk rësyn as plesh, as fëmin, as gra. Pra, ushtria shtrimtare e Kosovës, i dha Jehovën të madhe Kosovës, ku pëna një dhe bota, çdo kanal televizionit në arkive në parë gjindjet Kosova. Pra, pa pushk, do të adinë gjithë, se nuk shlihohet Kosova kur. Kushtrim, po vinte nga Drenica. Zëri i Bacademit tundi dheu. Ja sot, ja kur tura, ka koha ti përvjenim tundi. Ky zë kushtrimi tronditit të madh e të vogël në Kosovë. Kushtrimit për lirin e tokës së Kosovës ju bashkan gjithën djem e burat të shumët anë kënd vendit, duke u bashkuar në një betim të vetëm. Liri për Kosovën një herë e përgjithmonë. Osman Dërvishaj nga Zablaçi i komunës së Istogut, sot i dërmuar nga dhëmbjet që ju shkaktuan nga lufta e fundit, përballet me astmën. Smundje kjo, e cila çdo ditë më shumë po e lodh dhe po e molis. Jam krenar që i dhash tre djem tokës së Kosovës, të cilët i rrita dhe edukova me mund, ashtu si që rritën të gjithë fëmijët e Kosovës në përkohët e historisë me hileqare për shqiptaret, thot Gja Osmani. Fillet e para televizjeve në organizimin e radhve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Drenicë veç kishin grumbulluar rreth vetes një numër të konsiderueshëm pjesëtarësh, të cilët vendosin të dalin zotat dheut. Mentor Dërvishaj në periudhën e fundvitit 1997 ishte student në Fakultetin Juridik, por duke e parë të domosdoshme ky që në radhët e UÇK-s vendosmërisht ja ktheu shpinën indeksit e dhjetave në fakultet, duke e zëvendësuar indeksin me pushkën. Mentor Dërvishin e kom njoftë shumë mirë, ka qenë student i dalluar në Fakultetin Juridik të Universitetit Prishtinës. Unë jam personi i fundit që e mpamete në fakultet.
fjalët e fundit me te, këmë thonë, mentar, mbaju, luftë është, ke kujdes, sepse shumë letë mund është më shkuhet. Ka qenë, po të më dhe një, jo vetëm si student, po ka qenë shumë i dalur dhe në aktivitetet të tjera. Mentor Dervishaj ka qenë antari i klubit kratis Liria në Prishtin, i Liria në Prishtin, ku me të rrët parë Safet Ramadanin, dhe si pas një rrje tona dhe kontaktës që kemi pas, mentori ka qenë një garus shumë, shumë i talentum, edhe mjaft perspektiv. Por, kushtimi për atë dhe, kushtimi për Liri, e shtyri që të zavendsoj kimonet i karates, të zavendsoj me uniform të ushtrisë shtrimtarë të Kosovës. Do më thonë, kaloj për një arene ku bëhet një luft me një kufizim, kaloj në një arene ku jepet shpirti, jeta. Pa, i kërpa krye do ushtrimi në likopës. Dhe vjen për likopësit, vjen këto. Ka vjen për stacionit të Drenisë, të kemi për Grozhë, aty shënë konë, a vesh flamurat, ku që zinë dhe për të në stanisat, ku që keja tha kontrolojshën trenin. Për disa tha si sërbë shka ishin, tha i qëtëshin për zinë që zbritëshin poshtë. E, tha bo, tha zemë a malë mu bo. Tha shqy, a është e vërtet më në tërë së në ndesha besa, lo, tha bo, bo, i bo, e vërtet është. Tha kërë në lypshin dhe të njëftimit, tonë në kontrolojshën, tha u që keja. E tonë grupa, gjdo stacion trenit, a ishin kur dhe u që keja. Te ten po grosan, po grosin këto në s'ka posë. A zemra malë sa nuk ka po. Si mundesh me ma shpjegu ju studentat si vendoset të i rok një orme dhe të ja këtheni shpinë në fakultetit për t'ju bashkan gjitë rodhve të ushtrisë shlirimtore të Kosovës? Po fillimisht duan them që komandante legendare dhe mjashari dhe grupët e parat që punët e ushtrisë shlirimtore të Kosovës ishin frymëzim për ne studentet. Dhe ishte një mesaj që Kosova do të shlirohet dhe të matë kur dhe të rokë i marën të gjithë. Fatëmirësisht të shokët tanë ka hasë në, këj mesaj ka hasë në ka dishmërin më të madhe dhe për të sakrifikuar edhe me push në dorë si studenta që ishte. Mentori edhe për mua personalisht ka qenë frymëzim qofti edhe i punës në studime, por edhe frymëzim për të gjitha që kemi bërë për qështën kombëtare. Kërër këtu, tha Bob në milon dhe 500 morka, të ishme 500 morka. Se shdo muj e përshë ka 250 morka. Tha se nuk dija më i mërë, dhe s'më i mërë, tha e jam i 500 për i herë, për 2 muj, thash. Pa e më në tërë, thash, pa e... Me 250, herë më s'doshin e kisi këne holës atje, të ja, pa jo, tha jo, pop, a me shkëtë më shku me bledi armë. Po këtë me bledi armë, thash ti, anë po dhjeve. E më shkëtë bjën të popi po dhjeve, si shkuzën ashtë me autobus asë me tren. A i tha, bo, pe i po dhjeve, tha për mu, tha, s'ka problem ish. Të katër orë, tha, mu i marë, tha, të ngo, tha, li vadhe dhe ora, tha, të jenë Prishtin, tha, vi. A të jela është 500 euro i morka, i morë shkoj, a tërë mosë është orë, tha. Mendoj që është do...